Ish-kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë pjesë sot në Asamblenë Parlamentare të Këshillit Europës. Basha ka ndarë një foto me Arben Gashin dhe Besnik Tahirin, teksa tha se presin me shpresë që Komuniteti Ministrave të vendosë mbi pranimin aplikimit të Kosovës, pranëtarësimin në Këshillin Europës. Në Asamblenë Parlamentare të Këshillit Europës me Arben Gashin dhe Besnik Tahirin me shpresën se sot do të kemi lajm të mirë nga Komiteti Ministrave që do të vendosë mbi pranimin aplikimit të Kosovës, pranëtarësimin në Këshillin Europës, shkruan Basha në postimin e tij.